Serrat e Italisë më parë duke punu atje me edhe me ça? Me domate. Qia jetën. Edhe këtë më bërë mu si Tony Montana, edhe si Pidi Zgjut. Ha më kara. Se s'du të flas për ata të Anglisë, se më vjen gjynah, se po flem poshtë urës te Big Beni në Londër. Po më kara, po flini atje, poshtë urës po flini. Vajtët në Angli, kujtojnë se do bëni lek. Flini poshtë urës. Se s'të merr indiani më karë te shtëpia, se ata bëjnë ligjin. Ata kanë shtëpira, kanë jap me qëra, ti rri poshtë urës te Big Beni. Kujton se do bëje lek ti, do kapje shtëpinë e barit. Kap urën. Qa e diti më karë, se si nxirret leku. Ashtu siç mendon ti si pidhi zgjut, ec përpara, po kape kazmën lopatin, rri pusho, ha bukë edhe ec. Unë sot isha tek sociali, u regjistrova. Për hapje kanalesh, e zhbllokime mutrash, ngarkim shkarkim. Po. U regjistrova te Arbeitsamti, me gjetë punë. Tha ça pune bën? Veç më ça të më jepni lopat, hapje kanalesh, zhbllokime mutrash, ngarkim shkarkim, pastrime garderaj. Ça t'i thoja? A? T'i thoja që jam arkitekt për projekte, bëj projekte mdhaja. Hi. Wollen Sie reingehen? Ja, nicht, warte bitte. Ach so. Po më vjen këtu me plaka e me pleqe më karë. Me merr me plaka e pleqe. Po, jam për rezion, këtu vetëm pleqe plaka kam. Kush do më e kurosi mu këtë? Ha? Jozi? Kush do më e kurosi? Më shumë mirë më kap, kap në një plakë gjermane këtu. Oh, më kuros, më lanë, më shplan. Barkun, se se çfarë barku kam vënë. Seksi, shumë seksi e kam këtë barkun. Më kushton ja dy bence. Se e kam trajtu. E kam trajtu më karat barkun, shikoj. Që jam edhe elegante. Kam trajtu. Mua vetëm benci sa më bën. Dy benca. Më bën. Ja, ja tjetra plak. Se them nga vetëm plaka, plaka. Rini ju, rini. Se duhet tregoj juve unë e kapa këtë, e kapa atë. Ja, diskret, i mbaj gjitha sekrete unë karë. Që të them, vajta me atë. Filloni ju pastaj të gjithë se çka ka marrë zhurcat e Gjermanisë, plakat e Gjermanisë. Prandaj s'ju tregoj asnjë gjë nga jeta ime. Ju tregoj vetëm barkun këtu që kushton dy benca. Rriti aty, di dobët, 30 kile te skela lart atje. Ja skela. Ja, atje. Kush e ka fajin më ka? Mi që po punon atje. Pse e thanë zorën? Pse e thanë zorën më ka? Ha? Ki e bërë 30 kila? A, se do ikësh në Shqipëri të bësh si pidhi i zgjut dhe si Tony Montana me 5 ditë hapje bythe. A? Zë s'ka rrugë tjetër, do bëj që si piri bukur, do kursesh vitaminat, do kursesh frutat, do kursesh këtë, pse? Po të duan më karë, se do ikësh për pushim në Shqipëri, të bësh hapje bythe. Ja, këtë po bëni, asgjë tjetër s'më bëni më karë. Keni shtrëngu dhe rripin e zorës, pantallonave, se një çik tharje zore, një çik ndimes shtrëngimi i rripit, janë të rëziti, mo shqipe. Si u bëj, si u bëj, nuk ju bëj faj. Po kur thoni, jo nuk e marr atë se po bëj dietë, gjoja, ça diete po bën ti më karë? Me ble dy banane, një portokall. Po kur thojnë, i kam alergi. Kot, s'të gjen zor, thot ai, s'kam lek ta blej. Dhe më trego, po si piri zgjut. Po ça dy ndeshje sot janë 9 sot. E, ika, ika, ika se kam dhe ca punë të tjera për të. Ju rujt Zoti, po futem tani unë për një dy ditë. Hajde, ju rujt Zoti. gati të gjithë, hajde, çao. S'të ikë se, unë jam me prostat, kuptoni vetë.